është një gjallë. I lutëm shtetit. I lutëm. Çdo gjë na mytë me telekomand. Çdo gjë e kontrollume, ne nuk do ta kish na këta pasoja. Mund të kish na pas shumë pakujt në përtoka, do me mbujsi. Po se thonë komanduar me telekomand. Me telekomand se janë hapur portat. Dhe kjo ka sjell për mbytyt. Për mbytyt. Është e pa diskutueshme. Nëse ata kanë pas mund se kanë lënë deri në pikën e fundit, po atje s'kanë pas kamë mëjtë atë, na kanë përmbytni. Më tregove pak më herët që vëllai yt është nisur nga Zvicra për të ardhur? Për Suedi. Për Suedi. Pse? Pse, pse në këtë gjendje si është vëllai vet? Ka parë situatën? Situatën komplet. Fëmijët ku janë tani? Fëmijët janë te njerëzit e mi në Shkodër. Djalin edhe vajzë. Ke menduar sa dëme materiale? Sa çfarë dëme? Mund ta llogarisë një shtëpi. Se sa mobilim ka. Kjo është llogaria e bamë, kjo është kjo llogaria, po, shkojmë së bashku live me kamerë, po. Kjo llogaria po. Vetëm me shumë kujdes sepse e shoh që nuk duket asgjë se ku ecni. Po ta treguar nga afër. Po. Ku i ka fëmijët, zotëria? Jo, pyet e pa, ku janë familjarët e tjerë? Ku janë vendosur? Ku po qëndrojnë? Kujdes. Atëherë, nënën ku e ke çuar? Nënën te dajt. Më the që nëna nuk pranonte të ditë. Jo, jo, s'pranonte. Ju vim të zi. Muni. Muni 75 vjetë vesaja këtu bashkë me mu. Ku t'ja silë që shmine. Po, një shkatrim të tëllë. Ok, po. Vijem të jemi me pamje direkte. Ka një problem me lidhjen direkte me Ortensën. Sa po të jetë gati me ambjentet nga brënda shtëpisë, regjia më njoftoni dhe rikthehemi përsëri tek ajo. Ok, i kemi në këto qaste apo jo? Ok, jemi me Ortensën, kam përshtypjen. Po, Ortensa, tani të shohim. Të gjohem? Po. Atëherë, Sidorela, kjo është situata brënda shtëpisë. Zotria, në fakt, është munduar që të ngrej sa më shumë që të mundet mobiljet. Ja, të gjitha, shif, ja. Do të vazhdojmë, më tregoj që nuk ka shumë që e ka mobiluar shtëpinë, pasi sigurisht që të ardhurat nuk është se janë të mëdha për të pasur mundësi për të mobiluar të gjithën, por shikojnë, jeshe gjitha në nuj. Sa ka që një vjeli ujt i ditën e djeshme? Ditën e djeshme, mra mund të kemë një shpimi 20 cm ujt. Ok, mirë, se ka një problem me lidhjen direkte edhe për shkak të mungesës. Ok, jemi dhe njerë me pamjet live, por gjithsesi her pasere duket sikur shkëputet lidhja me Ortensën. Dua ta falenderoj shumë për gjitha raportimet gjatë gjithë ditës sot Ortensën, e cila ka sjell edhe pamje ekskluzive në Euronews, sa i takon banorve me shtëpit të dëmtuar. Ne vijojmë të jemi me këto pamje që shohim në këto momente. Uji ka hyrë deri në ambjentet e brëndshme të banesës së Gzimit, zotërisë me cilin na njohë kolegë. Kolegja Ortensa Budla, oborin në shtëpisë të tij e pam, ishte i gjithë në nuj me baktit që ai po përpiqet të ruaj, duke qenë se janë e vetmja gjë që i siguron të ardhurë atij dhe familjes së tij. Ai tregoi i përlotur në fakt se me zor ja ka dalë të largoj nënën e tij nga banesa, të cilës i dhimbse dhe nuk donte të largojë nga aty. Ok, gjatë gjithë ditës kemi qenë me pamje direkte nga Shkodra dhe vendet e përmbytura dhe sigurisht në ekranin e Euronews do të keni mundësinë edhe në edicionin informativ, po edhe në vijim gjatë gjithë ditës me programet ku do të shihni situatën aktuale live në të gjithë Shqipërinë, kryesisht në Shkodër. E falenderoj Ortensën si të gjithë kolegët në fakt që kanë raportuar sot gjatë gjithë programit.